Ministri i Mbrojtjes së Serbisë Bratislav Gašić dhe shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura Milan Mojsilovic zhvilluan një vizitë pranë një baze ushtarake afër kufirit me Kosovën. Lajmi është konfirmuar nga vetë ushtria serbe përmes një deklarate. Ministri Gašić dhe generali Mojsilovic gjatë vizitës me ushtarët biseduan për detyrat që kryejnë përgjatë vijës administrative me Kosovën, si dhe biseduan edhe për kushtet e jetesës dhe të punës tuaj në njoftim. Ata paralajmëruan se do të bëhen ndryshime në objektet infrastrukturore në bazat ushtarake serbe. Gašić vizitoi dhe një kompleks qitjeje të destinuar për stërvitjen individuale dhe kolektive në situata luftarake. Në javët e fundit ka pasur akuzat të shumta nga krer institucional dhe inteligjenca e Republikës së Kosovës se terroristët e Milan Radojčić po stërviten në disa baza ushtarake të Serbisë për sulme të mundshme në veri të Kosovës, ngjashëm si ai i Banjskës një vit më parë.